Në këto 30 vjet, asnjë forcë politike nuk ka marrë mandat të tretë, nuk ka fituar mandat të tretë. Edhe për kushtet e Shqipërisë, gati është një rregull i pashkruar që një forcë politike qëndron 2 mandate në pushtet. A do ishte normale që këtë rregull ta prishë Partia Socialiste? Nuk besoj që është rregull, kjo është rregull i pashkruar. Po vërtet. Po rregull është tani, se janë bërë mbase do të ishte mirë të shkruhej një rregull i ri. Që kushtetut? Jo, mund të krijoj një përvojë re, një traditë re që po që? Mund qeverisë 3 mandate, mund qeverisë më mirë 3 mandate, sesa 2. Nëse do bëni 3 mandate, mandate 3 do merrni pu. Pastaj çështja e mandatit nuk e kanë dorë partitë, e kanë dorë qytetarët. Është duhen pyetur ata se si e duan. Nëse qytetarët do duan një mandat të tretë Partisë Socialiste, atëherë Partia Socialiste është e gatshme ta marrë përsipër këtë përgjegjësi.